Okay, vamos a darle para si me han inscrito más a un nuevo like, a de subscribe, por más un video o se por más un vlog así que yo. Es mi super vlog, espero que cambie por el chi. Si no, no Peşku iyi arttı. Ondan sonra yine İmra ile kabz olacak. Ve çıtak yine mi vizitu kofta hep ne to ne? Ne to? Sizi bu samulu en altı iki koft. Ve ye. Şu makişin strangu asın henüm papa orı. Teyit edin yalnız. Hey! What the? Sen de spesiyon. Ai per pulla, pulla s doi nome po shock. Snake. The brave. Cos vuoi me? Am sire. Cado. Ciao Samuel, ci sangat. Già fat cri. Kirin krasin me zebrën. Uksi, uksi, pse bërë? Uksi, vala i. Ja, ne kam bashkë. Ik, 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 ik. Qirin me nën që i ty do me ongët. Qirin që i pëse kësha e hojnë. Ha, qirin, qirin, qirin. Tu më në që janë të dhomë a hongë, jepi që... Se puta se puta... Jepi! O, për falë më hajë... O, o shokë... Bre njëm! Bre njëm! Të më jodhon me ju hongër kovës, be! Tiki tiki. Ha? Hadi hadi hadi. Ah, sen kafe. Duko që kjo është lama, ajo është ka të pështim fëtyr. Me shkupin ato me po më nga të kina. Bambi! Gjotha to dhen! Kape, kape, në gjithja, në gjithja, në gjithja më së më këshir. Hej! Sa nga të ne u ka fru? Se dhjo të fokusu ka me i Ramir veç e një lama të kë... Meee! Ne bëjemi? O, s'ke shumë e dhjë, maj. Maj, s'ke shumë e dhjë, maj. Maj, falja, e dhjë, maj. Gjitja, s'ko kur gullë. Ja, be, o, s'ko. Po? O, ne kështë. S'ko kur gullë, mërë. Gjitja, be. Ha, besa të mdoj, jepi. Nuk e shuj, besa më të folj. Nuk e dhja dukën, po...
Se ko, po ko shumë dile pipja kamerës, për që ato nuk i dija po dukën. Shtu që, kina orë të mesim do këta. Të rëna të më zveshtë me tha. Messi! Messi! Si! Ronaldo! Oh, Messi! Messi, chi ti lascia sfidi, Marina? Chi sta sfidi, Marina? Chi vuole? Anzai, perché sto a me, sto a me. Vinci, che modo con Ronaldo sei vogel te co. Qua ma ci da? Chi fa Ronaldo è vogel con trita per Ronaldo. E a me si ho io. Oh mamma mia. Mamma mia, ci sono un po' vlogin e gaffi që ka shku në Austri, të kofti zoologik, atë i nështi ishtë mira mosën ja, pra ushti kofshës që ka shingat. A këtu e po hinë prej këdhijen, luonin e shepin gata dhe vet gafi e thot që këtu o ma fort o bro, s'ki shka ba. Së të qërë t'i shumë i kafshë tjera. Do këtë ti gëtë shkja. Po kuqë. Shumë larkë të koka. Në no, të nga këta, se shë uim për nuk. Oke, jam këtu me një gjëndar gjithë të ka të shmeti tigri. Hajde, hajde, hajde. Hajde, më nga, hajde. Ajde më nga tajtë. Ajde më nga tajtë, hajtë. Uati! Zi, qëto? Së dhja jenë këto që pështina jo. Qëto, qëto, qëto. Hajtë, na. Ej! E që ato be kja? Ha? Do këtë njësoja, se ato. Ja, të madhë vogë. Ike të ka afru, valla. Ike, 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 ike. Po thamu të piktu, mune me pa mangat, ama me shpinë. Veç me shpinë, s'po këtha jetë e këne, au! Uaj! Po të më lëti kush këna orë. Po më lëti shqipi sa nga të që elefantit. A tigri ishë shumë largë. Që më thonë, që sa nga të ishe? Êshtë kofë që rëzikshme veç, e shë prej së ofërën mi. Ta janë vjetër, a, që gjika me zatë. Që gjika me zatë, vetë që të dhe. Gjika zatë, vetë. Me bu me na gjyqë surë dhe në kanal, lëm në bërë. Kisa slow motion hecka? Kisa po që me po një elefant të ngajt. Edhe zhirafën, zhirafa të ngajt e shumë. Qitë kus? Qishtë të tjene? Ma në kënë arte jaguarit, mirë për s'ko kur gjo për e si se ka i kënjë. Qe jaguarit? Qe jaguarit? Të më dhe që majmune edhe kena me provu me i dhonë banane. Jo, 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 mëse daj, mëse daj. Frini, frini, frini duko, frini duko. Ama mrej zhej me. A, i zbega. Jo, e ka përti në gjami. Mi që afroja vete mërë. Këta, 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 vë që pa këta? Ha? A dhe e banë skrë në kërti të unë. O si qërë qërë të apër këta. Ja se banë, banë. Ti të gjë, ti. O të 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 të. E më thamë le Arusha. I flonët. Jetën qëllë. Vështë me bu me naro telefoni e hangrët. Që e këtu ma mirë duket. U ka shtëri njëri qëllë. Pas kanë hejkë zhirafat. A dhe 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 Me të vogël në qafë, a? Kështë gjithat bishtë, është gjithat kësi zebra, pas ka në gjira. O, si pas da pa. Me të shku më këtë. Bale kështë në havje? Kështë.
kebab. Në gjithë në tajla. Që edhe një hova friu. Banja me qëndë, banja me qëndë. Veçruj për ta ngraj. Që edhe më thamë dhe shimpon zatë që kjo... Që tu? A më dhe shumë e dalë ka nga qëjtë e nga më zatë. Qa ti, po thua? Po. Këtë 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 U konë mrejë në pavaki edhe se kina pa. Gjirov me gjirov. Ka këto hangër. Ku, ku gjithë ke njeri. Shuj se më fokusu super. Në hanë të në të uajhjër. Qishë mi me dalë mi pa ma mirë. Pi gjo më qenë? Në asë në të më të shë. Qa, më shamë në një këshire? Blin! Ha? Blin! Rocket! Maj, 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 maj! Ikok. Aki dhe më knasë, e jo ti. Qire sa mena për ujve. La, që kriv zote. U gjithë ki majmë, kire si ta qëne. Hej! So qaj ka be kjeve, qëll jetë. Rejre, qëtu, ha? Qire? Qikev, qësaj. Qikev, qikev. Duhet për gjamë, për atësem. Në gëndë, në gëndë. Rejre, qëtu, qëtu. Fruta, shëndecjo. Se që ajo folim do këtë. Kërë konë gafi, së konë që kjo. Që gafi a konë të atë? To, së konë që kjo. Që ta e kam në shiri, dhe i ku menaj. Dhe mure edhe këtur, në gjanë. Që e që dhe papagallat e voglit. Që qësim do këtë këmponë. Ndo u këtë. Që lejtë. Që i shkirë këmë sopë. Kuzbet e kofësha që ashtë. Që kësë vi që fatemre me ne cërtani ljumë. Bu shumë update e nuk e di se ku a luoni. Aaaa, sa fort. Tre, sa fort. Shire gjitha, la, la. Unë atë gjyqë. Ma shumë se që ka sëritin këta. Në në? Po, vëlla. Pash majmunë. Majmunë atë gjyqë i të uqtive. Bro, film. Isa gjak një vogën? Në, atë që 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 që? Ku? Ku vëllë e këtë kujtë e po? Që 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 i portokalë. Unë atë gjyqë e këpë të gjerëma. Shka be? Shka, vëllë. Aaaa. This is a spider. Po ma një nga gjithë që ku e ka në tonë, po? Aje bullë me sare, që të du të më kanë duka? Që? Që? Kërë e voti? U më sapë? Që? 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 Që me sëkri bërë, jo në qarë. Vesh me në të apësit. Qa jo kurët. Qa më blinë do këtë. Trishtu shumë. Sa trishtu shumë mrejna. Qa po, valla, po që. Më harë me në qizu një film hërështë. Qa ta gjabë, vëllaj.
kontu. Sa toni kapër kjo, apo të ashtë kërë unë e kona, jo. Hipopotami. Soj që ati, fokus. Që? Që tja komplet? Kingi në ha i, pa pjek, pa kur gjojt. Ja, është paska dalë, po mund është gjithë sësi. Ja, ja, gjithë. Kali vojlë dhe dhejve. Atër shqipunje. Që nga i këtë. Ta në gjithë shumë e shpejt këmë. Apo mi ashti gishtin që atë e pa. Me të pa gisht, rajta. Shumë e shpejt. Po e shqipe. Po shqipunje, shqipunje. U ti shqipunje. U ti shqipunje. I përzim. Hajde. Kinguro veçaj? Shumë largo. Që pasë që e të mejë sen qëtë? Luanë, lavë. Së ka lavë dhe ka lavë me ti gërë qëtë? Shumë largo. Su shikë ka. Uj ku bruda. Uj qërit. Uj qërit. Ka lavë dhe. Të rekë ka në kërë, që shë që shë vinë, e përën. Shë falë fanë. I, që në stafë se ka frimë. Që, që më unë më fanë lëjë më ngatë. Ma, vishë pësë i ka atë, a i kishtë e dhëtë. Pa, rritë të kemë. Ndë këtë fejme, fejme në të qështë e. Po, dhe fejme të nësë. Pa, jo, më fanë lëjë. Shpeqe që ka pëtë qështë këtë dokumentarë, i në të shku të fokat. Ua, oke më thonë dhe një vlog i gotë, një vlog 18 minuta edhe ju ka dashtë atë që ka skenë. Por me përfëndu vlogin dhe më thonë outro, kjo një ditë mas, me i sërmit. Edhe shpresoj që e ka pëlqyë që ki vlog, që shtash edhe në intro dhe të me bo like, subscribe, për ma shumë vloga si kur kjo. Edhe përmderi që e këni shumë video në të informë, mos haroj me bo like, share, subscribe, shumë në video në tjetër, peace out.